Deri sa t'jetojme, Shqipe mbajmë këtë emër. Kuqezi veç kuqezi, gjithmonë re kjo zemër. Ty malësia t'ka në zemër. Nata për kujtimore, artistit malësor Lindon Camaj. Mbrëmja e 8 gushit mblodhi bashkë në vitojt e hotit qindra malësor, artë dashës e kolegë të artistit virtuoz kantatorit Lindon Camaj. Në këtë ceremoni për kujtimore, morën pjesë miq buke e nderit të familjes Camaj, të cilët me prezencën e tyre dëshmuan edhe njëherë respektin dhe minjohen ndaj këngëtarit dhe familjes së tij. Ashtu sikur se vetë Lindoni kishte ëndra lakpamse për t'i përjetësuar në art e në këngë sa ishte gjallë, po ashtu edhe familja Lindonit u kujdes që jeta dhe vepra e tij të përjetësohen në një film dokumentar, si vetëm mundësi që kujtimi i tij të mbetet përjetësisht i gjallë mes të gjallëve. Artistët nuk vdesin kurrë, ato përjetësohen në artin e tyre. Ishte ky motivi i respektit të ndërsjellët që i bashkoi malësorët në këtë natë përkujtimore, kushtuar këngëtarit Lindon Camaj. Për të nderuar kujtimin e tij, morën pjesë personalitetet të larta të artit dhe të kulturës, përfaqësues të institucioneve vendore, aktivistë artistë, kolegë e bashkëpunëtorë të Lindonit, ku nuk munguan as mediat kombëtare e lokale. Respekti ndaj kësaj nate përkujtimore kulmoi me ardhin e drejtorit të përgjithshëm të Radio Televizorit Shqiptar, zotit Alfred Peza, në shoqërinë e zotit Angel Nocaj, antar i Këshillit Drejtues të Radio Televizorit Shqiptar, njëkohësisht regjisor i dokumentarit Ty malësia t'ka në zemër, kushtuar këngëtarit dhe krijuesit Lindon Camaj, dhe nga ana tjetër, për të ndëruar këtë aktivitet, mori pjesë edhe zoti Nikol Camaj, deputet dhe nënkryetar i Parlamentit të Malit të Zi. Në ner të këngëtarit dhe kujtimit të tij, mbrëmja u hap me një fjalë përshëndetse nga zoti Idris Gjokaj, drejtues i qendrës kulturore pranë komunës Tuz, shok e mik i ngushtë i të paharrurit Lindon Camaj, po njëkohësisht organizator i aktivitetit. Në vitet 98, 99, 2000, Lindon Camaj paraqitet me një performancë të shkëlqyer me muzikën dhe këngën e bukur shqipe, së bashku me kolegët e tij artistë e këngëtar. Është koha kur merr pjesë në festivalin mbarkumtar Kënga Magjike me këngën Kujtimi që vret. Një tjetër sukses Lindoni ka qenë edhe realizimi i këngës Moj Shkodrane, dedikuar Shkodrës, duke vijuar më pas me suksesin e radhës në vitin 2000-2001. Shtohet në mesin ton, i nderuari Alfred Peza. Mi mbrëma të gjithëve. Ka njerëz që ndërrojnë kur janë gjallë të kenë kaq prezencë në ndonjë aktivitet të tyre, por janë shumë të rrallë ata njerëz që arrin dhe një vit pas vdekjes të kenë pranë, të kenë prezent dhjetra, qindra familjar, dashamirës, bashkëfshatar, bashkëqytetar dhe ta përkujtojmë të gjithë së bashku në këtë përvjetor një nga zërat më unikal, një nga artistët më të rrallë, një nga personalitetet më të mëdha të artit dhe të kulturës shqiptare. Lindon Camaj ishte burimi i rritjes, i shtimit të vlerave të trashëgimisë së kulturës shqiptare në malësi, por edhe në Shqipëri dhe kudo ku ka shqiptar. Ai kishte vetin e rrallë, të ishte ura lidhëse mes shqiptarëve këtej dhe andej kufirit, mes shqiptarëve të Malit të Zi dhe të Shqipërisë, mes shqiptarëve të Ballkanit dhe shqiptarëve të Amerikës, por edhe mes shqiptarëve dhe malazezëve, duke përçuar me zërin e tij, me mirësinë e tij, me buzëqeshjen e tij, një nga vlerat më unikale të malësorit, shpirtin e madh poetik, zërin e veçantë dhe kontributin e jashtëzakonshëm për pasurimin e kulturës, artit, muzikës shqiptare. Radio Televizioni Publik Shqiptar, në nderim të këtij personaliteti, ka dhënë kontributin e vet për realizimin e këtij dokumentari,
Nga ana tjetër, dua t'ju njoftoj se nesër në orën 19 në rrjetin e televizionit publik shqiptar, ky dokumentar do të transmetohet dhe gjithkush nga shqiptarët kudo në botë do ta ndjekin dhe jam i bindur që do ndjejnë të njëjtën emocion që të gjithë së bashku do ta kalojmë sonte. Faleminderit. Nderuar miq, sonte jam i lumtur dhe kam një arsye shumë të fortë personale. Dokumentarin tim të 215 në 43 vitet e mia të punës në televizion, ja kam dedikuar kësaj figure që na mblodhi gjithëve këtu. Na mblodhi neve nga Shqipëria, nga Malësia dhe nga gjithë diaspora. Ky mjedis që kam përpara është frymëzues, emocionues dhe ka dhe një gjë, që është një mjedis ku kudo mua më duket sikur shikoj Lindonin, muzikën e tij, bashkëpunëtorët e tij, spektatorët e tij dhe videoklipet e tij të cilat unë i kam zgjedhur për të qenë në këtë dokumentar, për të pasuruar dokumentarin. Kur Zoti Ramazan Ceka, ky shkodran i mirënjohur, ky poet, ky njeri që jetën e ka lidhur me muzikën, më mori në telefon nga Amerika dhe më propozoi për këtë dokumentar, me njëherë më duk se më kishte bërë një propozim shumë dinjitoz. Dhe nuk isha gabuar, sepse pasi kisha lexuar dhe kisha parë çfarë kishte mundësi për Lindonin, tash që suksesi është i arritur. Suksesi është arritur për mua, ndërsa sa i suksesshëm do të jetë dokumentari atë ta vlerësoni juve. Edhe një herë pa e zgjatur, po doja të thoja që Lindon Samaj, ashtu siç më ka thënë edhe dikush, sot është një simbol i muzikës tonë kombëtare, muzikës tonë të lehtë. Por është edhe një pasaport, emri të muzika e tij, një pasaport shqiptare që funksionon në të gjithë botën. Ky është një përcaktim që mua më ka bërë një njeri i thjesht, që ndoshta edhe nuk jam mbaj më emrin, por mua më ka mbetur në mend. Dhe besoj që me këtë pasaport jeni të gjithë dakord dhe e njihni që të gjithë. Nuk më mbetet gjë tjetër, vetëm t'u them që radio televizioni shqiptar i ka të gjitha mundësit që të sjell tek publiku ynë mbarëkombëtar në Shqipërinë, në Malëzi, në Ballkan dhe në gjithë botën, pikërisht ato që na mungojnë sot, vlerësimin dhe pasqyrimin e vlerave të figurave tona që ku më shumë e ku më pak njihen ose nuk njihen. Këtë detyrë e ka institucioni ynë dhe siç tha dhe Zoti Peza, ne do jemi gjithmonë përballë jush për të përgjigjur pikërisht kësaj gjëje. Ta afrojmë historinë dhe vlerat e kombit ton me publikun sot, dhe sidomos me brezin që po rritet. Ju falenderoj të gjithëve. Falënderit i nderuar zoti Nëldocaj, natyrisht shfrytëzoj rastin t'i falenderojm edhe kolegët tuaj Ramazan Ceka. Zonja Zotrin, para se të shfaqim dokumentarin dhe videon, klipin, 2 fjalë zemre e të ngrohta falënderuese në emër të familjes ka dëshirë t'ju thot vllai i madh i Lindonit, Deda. Nderuar miq e dashamir, vllazën e motra dhe gjithë ju që jeni prezent këtu, u përshëndes në emër të familjes Gjeto Kolucit dhe ju falenderojnë gjithëve për gjithë ata që bëhet dhe vepruat për vllajën ton Lindonin Samaj. Pra, sot
e përkujtojmë një vjetorin. Vëllim të vetëdijshëm për gjithë popullatën e cila në atë moment ata ishin pranë nesh, ishin me ne, na forcuan. Shoku i mirë dihet e shihet në raste shtira. Pra, sikur se të thoshim familja jonë, gjithë bashkë adhëtarve, që banë vend dhe vepruan në ato qaste për ne, falenderit. Zoti i madh, me ato të mirat e tij që i ka, e din, ai t'va kthej pra me të mirë atyne dhe familjeve të tyne. Shokët dhe kolegët e Lindonit do t'ja u them vetëm këte. Ato qaste, atë kohë, ato momente, gjithë që i kanë kalua me vllajën tonë Lindonin, doja që ato të meshin kujtime të mira në jetën e tyne. Ata të gjithë, kjo është një gjatë, gëzim e të mira paqen tonë jetën. Në nder dhe për kujtim të këngëtarit Lindon Samaj, ashtu si që ishte parashikuar në program, përshëndeten disa nga personalitetet dhe përfaqësuesit e institucioneve vendore të komunës TUZ, si dhe të Bashkisë Malësi e Madhe, e cila kishte akorduar titullin qytetar nderi pas vdekjes, këngëtarit dhe krijuesit të paharruar Lindon Samaj dhe që u dorëzua familjes nga nënkryetari i kësaj bashkie, Zoti Sytkyn Drecaj. Zonja Zotrin, në vijim të këtij një vjetori përkujtimor, ftoj përfaqësuesin e komunës. Të nderuar zonja e Zotrin, të nderuar familjar, të nderuar qytetar, pjesëtar të mergatës sonë, dashamirë dhe allurues të këngëtarit, tani me të ndjerë Lindon Samaj. Me lejoni që në emër të komunës së Tuzit dhe kryetarit të saj, Zotit Lindon Gjela, i cili me papunësi të jetë sot këtu prezent, të ju përcjelli përshëndetjet dhe përkrahjen me rastin e promovimit të filmit dokumentar, i cili kushtohet jetës dhe veprës të këngëtarit të mirënjohur të kësaj treve Lindon Samaj. Malësuar të mbarë shqiptar, të ndëruar autoritete vendore e qendrore, të ndëruar autor, skenarist, regjisor e producent të filmit dokumentar Ty Malësia t'ka në zemër, që kushtohet jetës e krijimtarisë artistike të këngëtarit të paharruar Lindon Samaj. Të nderuar familjar e të afërm, shok, miq e koleg të bashkëshortit, prindit e vllajt shëmbullor, të njerëzit me vlera të larta njerëzore, artistike e kulturore, humane edhe me zër, të bashkëpunëtorit e kolegut të denj për çdo person që pati nderin ta njohë e të punoj në Lindonin. Jam i bindur se kushdo nga ne kemi çfarë të kujtojmë, pasi këngët, zëri i tij buçasin në çdo fest e koncerte, në çdo dasëm e gëzim familjar, ardhë në kënd malësisë e mbartë të rojeve shqiptare. Se respekti e ndjenja e tij njerëzore e humane nuk venitet kurrë, por asnjëherë nuk do të jetë jashtë memorjes tonë. Ne erdhëm sot këtu në këtë mbrëmje nevitoj, të takohemi të gjithë me zërin tënd e për të ndjekur filmin dokumentar që kushtohet ju Lindon. Ftoj me pranimin e tij edhe antarën e Këshillit Bashkiak, njëkohësisht edhe antar i Komisionit të vlerësimit të titujve të nderit, siç ftoj edhe një nga familjarët e tij, vllajën, por edhe vajzën, dëshiroja ta kem këtu pranishëm, duke dorëzuar titullin e lartë qytetar nderi. Qytetar nderi dhënë Lindon Samajt pas vdekjes. Ndjehem i nderuar që në emër të Këshillit Bashkisë Malësi e Madhe t'i dorëzoj të afërmve të
ndjerit Lindon Camaj titullin qytetar nderi i Malësisë Madhe. Lindon Camaj iku nga jeta, por gjithmonë do të jetë në zemrat tona, në dhimbjet tona, në familjet tona, do të jetë në barë shqiptarinë. Republika e Shqipërisë, Bashkia Malësia e Madhe. Bashkia Malësia e Madhe me vendim të Këshillit Bashkiak numër 53, datë 31 korrik 2024, i jep titullin qytetar nderi Zotit Lindon Camaj pas vdekjes, me motivacionin për punën dhe për kushtimin e tij si një malësor e shqiptar i denj, e kontribues në fushën e artit e kulturës, që me këngët e zërin e tij melodios u bë shembulli më i mirë për gjithë brezat në mbar të rojë shqiptare, përquës i traditave e vlerave më të larta atletare, duke lartësuar kurdoherë treven Malësia e Madhe e Megjer. Kryetari i Këshillit Bashkiak Ilir Halaj, kryetari i Bashkisë Malësia e Madhe Zoti Tonin Mainaj. Ta mbari me nerë të titull të lartë në rrugën e artit dhe të kulturës shqiptare. Me pas për të pranishmit u prezentuan disa mirënjohje pas vdekjes nga profesues të organizatave më të njohura në Marsia me Gjerë, si Qendra e Artit dhe Kulturës Shqiptare, Shoqata Atletare Marsia dhe Shoqata e Johana Marsisë në Detroit, si dhe Shoqata Kulturore Xhubleta e Alpeve Shqiptare, të cilat ju dorëzuar familjes. Të gjitha këto mirënjohje e vlerësime ju dorëzuan vllajt të madh Det Camaj, i cili me smallit dhe emocioneve falendoi të pranishmit për ndërimin dhe vlerësimit që u bën Lindonit në këtë takim përkujtimor. Kënga kushtuar Lindon Camaj, e kënduar nga kolegu i tij Legdit Vukaj, prezantuar për herë të parë në këtë mbrëmje përkujtimore, bëri që të përulen edhe malet e bjeshkët përreth me emocionet e fjalëve e të tingëve të saj. Sa ndjenjë, sa dhimbje. Minut pas minute i gjithë sheshi i këtij amfiteatri natyror u mbush me spektatorë të ardhur nga anës, familjar e bashkëtar, miq e shok, por veçanërisht të rinj, fansat e Lindonit dhe të këngës së tij, noqen dokumentarin përkujtimor në të cilin Lindoni do mbetet përjetësisht i gjallë mes tyre. Sa emocion e lot, mall e dhimbje, të cilat gjetën ngushëllimin në kënaqërinë e të qenit fëmijë, grua, vëlla, konat, daj, shok, mik e koleg e bashkëpunëtor të këtij artisti të pavdekshëm malësor. I përjetshëm qoftë kujtimi i tij. Të nderuar të pranishëm, kam kënaqësi që marr pjesë në këtë aktivitet shumë të rëndësishëm kulturor, prandaj shfrytëzoj rastin të përshëndes në emën të Shoqatës Atletare Malësia e Madhe nga Detroiti. Në mënyrë të veçantë përshëndes familjarët, familjen e Lindonit, familjen e nërshme dhe të njoftun të Xhetoko Lucit Camaj. Përshëndes edhe organizatorët e filmit dokumentar. Ky aktivitet organizohet për të kujtuar një ndër figurat më të shquara të skenës sonë muzikore Lindon Camaj. Prandaj me lejoni që të lexoj vendimin e udhëheqësisë të Shoqatës Atletare Malësia e Madhe. Shoqata Atletare Malësia e Madhe në Detroit i jep mirënjohje pas vdekjes këngëtarit të paharruar Lindon Camaj, me motivimin në shenjë vlerësimit dhe mirënjohje për kontributin dhe vlerat e tij si këngëtar. Shoqata Malësia e Madhe në Michigan e vlerëson këngëtarin Lindon Camaj, i cili gjatë karrierës së tij artistike është autor i shumë këngëve që janë kënduar në Malësi, Shqipëri, Kosovë dhe kudo në trojet shqiptare. Me zërin e tij ka pasqyruar dhe përçuar vlerat kombëtare në të gjitha trevat shqiptare dhe në përbot. Shoqata Atletare Malësia e Madhe Detroit. Faleminderit. Të nderuar të pranishëm,
të nderuar anëtarë të familjes së të ndjerit Lindon Camaj, i nderuari Ramazan Ceka, zonja dhe zotrin. Sot jemi mbledhur këtu për një rast fisnik dhe hyjnor. Sot ne nderojmë dhe përkujtojmë një ndër zemrat më të bukur të Malësisë, Lindon Camaj. Këngët i të cilit do të jetojnë për gjithmonë dhe tingullit të cilit do të jehojë për të gjithë brezat e ardhshëm. Trashëgimia e tij e pasur kulturore atletare frymëzoi artistin Ramazan Ceka, i cili krijoi një kryevepër në formën e një mirënjohje, falënderimi, të cilin sot kam nderin t'i adresoj familjes së tij. E nderuara familja Camaj, qoftë i përjetshëm kujtimi për të ndjerin Lindon dhe gjithmonë me kënaqëri theksoni se në gjeneratat dhe gjendet tuaja rrjedh gjaku i një prej djemve më të shkëlqyer të Malësisë. Lindoni dhe veprat e tij do të jetojnë për gjithmonë. Zoti ju bekoft të gjithëve ju dhe gjithmonë bashkohemi vetëm për gëzime. Shoqata Jehone e Malësisë i jep titullin deri i shoqatës mbas vdekjes. Këngëtari Lindon Camaj, në lëshimin të vritmërisë së tij të spikatur artistike, të frymëzuar nga të parët e tij dhe që me zerin dhe këngët që ka trashëguar, ka lënë për brezat që do vinë një pasuri të jashtëzakonshme për Malësinë dhe gjithë trojet shqiptare. Ky këngëtar dhe atletar i shuar jetoi dhe punoi mes Malësisë dhe diasporës, duke dhënë kontributin e tij të shuar si artist dhe humanist. Faleminderit. I lutem Shoqata Kulturore Xhubleta e Alpeve Shqiptare. Mirëmbrëma të gjithëve. Nderuar të pranishëm, më lejoni të shpreh ngushtime familjes të ndjerit Lindon Camaj, por edhe gjithë Malësisë për të humbje të madhe, e cila është e freskët, por që kujtimi i tij do të mbetet i përjetshëm. Në këtë rast, që nuk do doja të ishte ky rasti, por për të mbetur kujtim i gjallë mes të gjallëve, Shoqata Kulturore Xhubleta e Alpeve Shqiptare ka përgatitur një mirënjohje mbas vdekjes. Në titullin Mirënjohja e shoqatës i jepet artistit të artit burimor, këngëtautorit malësor Lindon Camaj pas vdekjes, me motivacionin për kontribut të admirueshëm në kultivimin dhe gjallërimin e jetës artistike në trevën e Malësisë së Madhe, për organizimin e njësër aktivitetesh kulturore, si dhe për repertorin e tij të pasur me folklor, në të cilin shkëlqeu në logje e spektakle bukurie për vite më radhë, në të cilën mbetet si dëshmi organizimi për herë të parë i aktivitetit Miss Malësia. I shpreh edhe një herë ngushtime familjes dhe shpirti i tij pushoft në paqë dhe i përjetshëm qoftë kujtimi i tij. Zonja dhe zotrin, para se ta mbyllim eventin, dua të përgëzoj dhe falenderoj anëtarët e shoqatës Rapsha në mbështetje dhe mbarvajtje të organizimit, kurse juve ju falenderohem për pjesëmarrjen dhe ju ftoj që së bashku të shijojmë koktejlin të cilin e kanë organizuar familjarët e Lindonit, e të cilëve ju uroj që në të ardhmen të na tubojnë edhe për festa e çast e gëzimi. Natën e mirë dhe faleminderit gjithëve. Deri sa t'jetojme, Shqipe mbajmë këtë emër, Kuqezi veç kuqezi, gjithmonë rre kjo zemër.